Xhelozia është një sëmundje e vështirë së cilës s'i gjendet kurrë shërimi. Ajo i ngjan gangrenës që të dërrmon ashtin dhe të shkakton prishje në trup. Fillon nga pikë e vogël pastaj shpërndahet dhe kaplon tërë trupin, ashtu siç është thënë, Ziliqari s'është kurrë i qetë. Ai është zullumqari i vetvetes, është armik që rri i mbështjellë me pëlhurë të mikut. Kanë thënë, sa e mirë dhe sa e drejtë është zilia, fillon me pronarin e saj e pastaj e mbyt po atë. Unë ndaloj veten dhe përpiqem t'ju ndaloj edhe juve nga zilia. Të mëshirojmë pra veten tonë para se të bëhemi të mëshirshëm ndaj të tjerëve. Nëse ne i xhelozojmë të tjerët për të mirat që kanë dhe zemrat tona u dëshirojnë të keqen atyre,